Mirëdita shikues të nderuar, mirëserdhët në RTS 24. Do të jemi së bashku përgjatë orëve në vijim, të shohim zhvillimet e deri tanishme, por edhe ngjarjet që vijnë përgjatë ditës sotme. Më herët e ngarkuara me punë e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri ka zhvilluar një takim me kryeministrin Rama. Ky është takimi i parë nga momenti që është marrë edhe detyra nga zonja Nancy Van Horn. Dhe më shumë detaje do të na përcjell gazetaria Sonila Agostini, e cila është në lidhje të drejtë për drejtë. Sonja, të përshëndes. Çfarë u diskutua në këtë takim? Përshëndetje, kryeministri Edi Rama i ka dhënë fund pushimeve dhe është kthyer në Tiranë me një agjendë shumë të ngjeshur, takimesh që i ka nisur mëngjesin e kësaj dite në vilën 30, vilën qeveritare që ndodhet përbrizë zyrave të kryesisë së parlamentit në zonën e ish-blokut. Ka qenë një ditë intensive takimesh dhe takimin e parë kryeministri shqiptar e zhvilloi me të ngarkuarën me punë të ambasadës amerikane në Tiranë, zonjën Nancy Van Horn, me cilën bisedoi për më shumë se 40 minuta. Duke qenë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partneri strategjik i Shqipërisë në rrugtimin që pas vitit 1990 dhe janë gjithashtu investitorët më të mëdhenj të reformës në drejtësi, për cilën SBA-t janë të investuar duke kërkuar në vijim si vazhdimin e kësaj reforme dhe përmbushjen e detyrimeve që Shqipëria ka për të ndërtuar shtetin ligjor. Zonja Nancy Van Horn është fiksuar nga kamerat tona, nga kameramani Shpëtim Belba, mëngjesin e kësaj të premte, duke hyrë në vilën 30, ndërsa pritej nga kryeministri Rama në këtë takim që, siç u thash, ishte natyrisht i mbyllur dhe pa praninë asnjë media. RTS ka pamjet ekskluzive të hyrjes së diplomatës amerikane në vilën 30 dhe pak më vonë edicionet tona informative do t'ju bëjmë të ditura për t'i parë ato dhe vizualisht. Mendoj që temat e bisedimeve mes zotit Rama dhe zonjës Nancy Van Horn janë të shumta, vetëm partneriteti strategjik mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por siç u thash, reforma në drejtësi, nisja e një sezoni të ri politik që do të na çojë drejt zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Situata në rajonin e Ballkanit dhe roli i Shqipërisë kanë parasysh se takimi i zonjës Nancy Van Horn me kryeministrin Edi Rama po bëhet në të njëjtën kohë, u mbajtë në të njëjtën kohë kur shefi i shërbimeve sekrete amerikane William Burns po takohej me kryeministrin Albin Kurti në Prishtinë, siç raportuan mediat e Kosovës. Por ky nuk ishte takimi vetëm i zotit Rama gjatë mëngjesit të sotëm. Një numër i madh zyrtarësh qeveritarësh janë drejtuar vilës 30 këtu në zonën e ish-blokut për të zhvilluar takime informuese dhe konsultime me kryeministrin shqiptar. Pak çaste më herët hyri ministri i brendshëm Ervin Hoxha, ndërsa përpara ti u pa të dilte nga vila 30 shefja e shërbimeve sekrete shqiptare, e cila gjithashtu ka patur një takim disa minutësh me kryeministrin shqiptar Edi Rama, dhe kamerat tona arritën ta fiksonin këtë moment të shkëmbimit të zyrtarëve të lartë të shtetit shqiptar, që me këtë mbyllje pushimesh të zotit Rama në këtë fundjavë të pritshme të fundit të muajit të gusht, po paralajmërojnë nisjen e një sezoni të ri politik, ekzekutiv dhe të ngjeshur, gjithashtu duke nisur nga e hëna e javës që vjen. Në këtë mënyrë mesazhi kryeministrit Rama është se për të tijët kanë përfunduar pushimet, por sigurisht jo për pushuesit dhe turistët e shumtë të huaj, të cilët kanë mbi populluar rrugët e zonës e ish-blokut, të shoqëruar nga guidat lokale shqiptare dhe natyrisht të shpenguar, hidhnin her pas herë sytë në krah të vilës 30 për shkak të numrit të madh dhe perimetrit të sigurisë që është krijuar nga oficerët e gardës së Republikës dhe shërbimeve të tjera të sigurisë në Republikën e Shqipërisë. Mirë, Sonja, faleminderit për të gjitha këto informacione.